kur ka hyrë Hormuz në Medina, pasi është në zonë në robë në Kadesia, ka hyrë Hormuz ku në mbret për i mbretve të Persianve, dhe i ka pas ketë robat e ti me arit punu, ka hyrë në Medina, edhe i kanë thonë të shohim deri te emirin mu'minini, te Omeri. Edhe po e lypin Omerin shpesë është, po e lypin Omerin gjamisë është, po e lypin Omerin pranë gjamisë në një këpsht, në njën e një pëme po flerë. Hormuz, po dhëtë që kjo është khalifja, prisi i juj, që e mujti perandorin tonë, Kisron, perandoria ma e modha asoj kuhe, e lindjes ka qenë perandoria persione, perandoria ma e modha e perendimit ka qenë perandoria romake. Që kjo, kë ka mbreti juv, a i për thot, prisi juv që e mujti parandërin matë madhen, kanë thonë po që kështë të flajt, asë roje, thot, e në hurrasuhu, ku jenë rojet e ti, thot, nuk ka e roje. U konë ku amas drekës njëri, ka dorë për gjamis, u shtreve flajt që të me nërhijet një pëme. Ka thonë, jenë bëgji lehu anjekune në bijen, atëherë, kë Hormuz, kë që u kënë mbreti i persianë, pëthot, atëherë, kë ka pejgamber, pra, që përrujnë me lajke. Ka thonë, lejse bi nebi, ja amelu, amel e lëmbija. Ka thonë, nuk ka pejgamber, ama po esë rrugës pejgamberit. Nuk ka pejgamber, ama rrugës pejgamberit po esë. E na jena të mësu për qëta që me dëshmi praktikën të esë rrugës pejgamberit, sallallahu alaihi wasallam. Sot ecim në rrugës të në, e kena derën drejt kënaqësisë Allah të zëvjet hapur. Sa lypin verzione tjera të kuptimit të fes, pos verzionet të sahabëve, nina të lyp me gjithë një qels për me qelë derën e gjehenamit, se jo gjenit. Ska rrugë që të qënë gjenet, përvesh rrugës u e ledhinet të beuhum bi ihsan, ata që i ndjekin sahabët, muajgjirin dhe ensarët në të mirë. Ska rrugë tjetër. Veç ata që ndjekin sahabët në të mirë dhe me të mirë. Imam Ahmedi ka fillu parimin e parë të ndjekësve të sunetit me përmen thot tek ne. Imam Ahmedi thot usulu sunneti indena, parimi i parë i sunetit tek ne është përshem tek ndjekësit e Kuranit dhe sunet është të kapurit fort për ate që kanë qenë në te sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E temesuku bima kanë alejhi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Të kapurit fort për ate në të cilën kanë qenë sahabët. Edhe të udhëzohemi me ta dhe të ndjekim ata. Parimi i parë i ehlus sunna wal jamaa para se të përmendet libri Allah të zogjel e suneti pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam, Imam Ahmedi rahimullah ka vendus çështjen e pasimit dhe ndjekjes së sahabëve. Pa dyshim që ata nuk kanë me na udhëheq, nuk kanë me na tregu një rrugë që i bie me kundërshtu fjallën Allah dhe të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Por, këtu është një sekret shumë i rëndësishëm. Se fejnë Allah të zogjel në me qëfar kuptime kena me kuptu. A kime kuptu librin Allah të zëvgjel me kuptimin tënë? A kime kuptu librin Allah të zëvgjel me kuptime liberale, demokratet ndryshme? A kime kuptu librin Allah të zëvgjel me filozofi? A kime kuptu librin Allah të zëvgjel dhe dinin e ti, fejn e ti me mësimet ndryshme që njerëzit i, po thëmë kushtimisht, i marin dhe avancuan, pastaj përmestune dëshirojnë me dijet shkencave ndryshme me arrit me kuptu Kuranin? Me kuptimet e kujt kena me marvesh Kuranin? Me kuptimet e kujt kena marrësh fejnë Allah të zëvgjel? Me kuptimet tona, apo me kuptimet e dikujt, që kuptimet e tërë jenë të aprovume të sakta 100%. Jenë aprovu nga Allahu zëvgjel dhe ka pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Kështë në melinë Allah të zëvgjel, së do të lasim vetëm për sahabët dhe kuptimin e fejnë për mes tëra, dhe mi largu eventualisht disa para gjykime, dyshime që ka mundësi dikush mi përmend dhe mi sill se ata kanë mundësi me gabu edhe ata kanë qenë njerëz edhe ka ardhur dikush mas tëre që ka shkru libra shumë ma shumë se sa ta
dhe kështu me radhë, sa janë sakta këtu dhe sa janë të pasakta, këtu inshallah të mundohem që t'i përmenim në dersin e sotit. Tash t'i barim njësa ajete kuranore, në të cilat në del në pah qartas vlera e sahabet pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem. Dhe gjdo argument, qoft ajet kuranor, qoft hadithi pejgamberit sallallahu aleyhi vesellem, qoft fjallë të sahabve, qoft fjallë të selefe dhe djetarve tjerë, që keni me përment, është duke i kontribu dersit ton, duke i kontribu parimit të parë që e ka përmend Imam Ahmedi. Aja është se të kapemi për fen të cilën e kanë kuptu sahabët, të kapemi për kuptimet e tëra, të kapemi për atë praktikën e tëra. Për këtë dhe Imam Ahmedi s'ka thonë veqet të mesuk, për ka thonë edhe elektida bihim, edhe të udhëzohemi, të ndjekim ata praktikisht. Kështë krejtë që do që kanë me përmend, kanë me shërby kësaj që fejnë të cilën e kanë kuptu sahabët, është ma e sakta dhe vetëmja e sakta, blemës të jetëm ma e sakta, që të delë në i verzion tjetër i sakt. I vetëmi verzion i sakt i kuptimit fis, është ajo që e kanë kuptu sahabët e pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam. Dhe gjdo kundërshtimi sahabët e pejgamberit, sallallahu aleyhi sallam, qëfar do kundërshtimi, qoftë edhe në parimet dytësore e ju parimet rënësore të fis, konsiderot dalje nga rruga e sakt. Konsiderot dalje nga rruga e sakt, si që kemi përmend të këfjale Allah të zogjelu, e me një shakikë e rasul. Ajeti par, është në surën Teube, ku Allahu azogjel thot, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانِ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Thot, të hershmit e par, nga muhajirët dhe nga ensarët dhe ata të cilët i kanë ndjek ata me të mirë. رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ. Allahu është i kënaqur me ta dhe ata kanë qenë të kënaqur me Allahun subhanahu wa ta'ala, wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu khalidina fiha abada. Dhe për ta Allahu azza wa jalla ka përgatitur xhenete në të cilat rrjedhin lumej dhe aty do të qëndrojnë përgjithmonë. Dhalika al-fawzul adhim. Kjo është shpërblim shumë i madh. Ky ajet fillimisht e tregon që Allahu azza wa jalla për këta sahabët të hershmit nga muhajirin dhe të hershmit nga ensarët, mbi ta Allahu azza wa jalla po thotë se është kënaqësia e tij e pakufizueshme. Kënaqësia e tij nuk është kufizu me nëj kusht. Allah pëthët, وَالسَّابِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنْصَارِ. Dhe të hershmit e parë nga muhajirët dhe nga ensarët. Mbita, radhija Allahu anhum wa radhuan. Mbita është kënaqësia Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu azogjel nuk i ka vendus këtu në kushte që me arrit kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala. U ka mjaftu atyre që e kam pranu islamin fillim. U kam mjaftu atyre që kam bu hijret me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. U kam mjaftu atyre gjihadi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. U kam mjaftu atyre sakrifica në rrugt të Allahut azza wa jall. Për krahja mbështetja ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që me arrit radhiyallahu anhum pa kusht këto. Na jetë s'është përmend kushte. Ndërsa te pjesa e dytë ajetit është përmend një kusht. Te ata që vin pas po të Allahu azza wa jall. وَالَّذِينَ اتَّبَعُوهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللَّهُ عَنْهُمْ وَرَضُوَانِ. Ndërsa ata të cilët do të vinë pas tëre e kanë një kusht për me arrit kënaqësinë Allahut. Çka është kushti? الِتِّبَاعُ بِالْإِحْسَانِ. Mi pasu me të mirë të parët e të hershmet, muhajirin dhe ansarët. Për këtë Allah azza wa jall këtu ka kallëzu qysh arrit kënaqësia e tij subhanahu wa ta'ala, e që kënaqësia e tij është dhuntia më e madhe e banorëve të xhenetit. Qysh u arrit kjo? Për sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është arrit me imanin dhe sakrificën që e kanë bërë. Ata që vinë pas e krejt, ata që nuk janë sahabi janë pas. Prej tabeve e deri tek ne ai na pas. Po thot Allah azza wa jall, e këta për me pas hisën kënaqësinë ton, walladhina ittaba'uuhum biihsan. Duhet mi pasu ata në të mirë. Duhet mi pasu ata në të mirë dhe me të mirë. Për këtë shkak, në këtë ajet shumë qartazi po treguhet se nuk ka mundësi dikush të synoj kënaqësinë e Allahu subhanahu wa taala e ta kundërshtoj rrugën e muhaxhirinëve dhe ansarëve. Se është kushtëzuar në këtë ajet arritja kënaqësisë Allahut azza wa jall me pasimin e muhaxhirinëve dhe ansarëve. Muhaxhirinë dhe ansarët nuk janë pejgamber, po këta janë ndihmëtarë të pejgamberëve. Për këtë shkak, nëse kena mundësi nga kjo që u tha, nga kjo ajet kuranor surën Teube
Dhe nga ky parimi po që ka përmendur Muhamedi rahimullah, te kuptojmë nisan se s'ka xhenet pa i njek sahabët është sakt. S'ka xhenet pa i njek sahabët. Qysh s'ka xhenet? Po ku është? A kushti xhenetit, kushti shahadetit, kushti imanit është sahabëta? Jo, nuk ka kushti imanit sahabët. As nuk ka kushti xhenetit sahabët, po kushti xhenetit dhe kushti imanit dhe kushti islamit është ti me adhuru Allah në zëgje, qysh aj ka dasht. E ti kur s'ki me mësu qysh ka dasht Allahu me u adhuru prej dikuj tjetër, po ki me mësu shpej sahabëve qysh du të me adhuru Allahu. Kur s'ki me gjithë dikur që të kalëzën se që të edhën Allahu dhe që të nuk edhën Allahu a zëgje, vetëm se nëse e të raket dire në sahabëve. Ata të kalëzën që ka edhën Allahu. Praktika atyre të kalëzën që ka edhën Allahu, subhanahu wa ta'ala. Dhe të dim se nuk ka arrit gjendja e umetit të përqohët vetëm kur kanë lyp verzion e tjera, kur kanë lyp kuptime tjera, kur kanë lyp sqarime nga dikush tjetër. Nuk është trokit dera e sahabët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, është trokit dera e filozofëve, është trokit dera e njerëzve që kanë ide të devijume. Kur është trokit ajo derë, është dal që ky verzion i përqarjes që shkon vazhdimisht tu përqo, për shkak se emrusi përbashkët i jun është kur kthehemi te ata të cilët e kanë kuptuar fjalën e Allahut dhe pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të parët që mbi ta ka zbrit Kur'ani, mbi ta është thon hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, kur e kuptojmë dinin sipas tyre, s'ka përçarje. Pse s'ka përçarje kur e kupton dinin sipas Ebubekrit, Omerit, Uthmanit, Aliut radiyallahu anhum. S'ka përçarje kur e kupton dinin sipas Abdullah ibn Mesudit, Hudhaifës, Abu Hurairës, Ibn Omerit, Ibn Abbasit dhe të tjerëve nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Sa më nalt që synojm, bin përçarje, bin divergjencat, bin mendimet e ndryshme. Sa më poshtë që kapemi, shtohen divergjencat, shtohen përçarjet, shtohen etiketimet. Atëherë të më kallëzoj mu dikush prej njerëzve të meqëm se a duhet mu kap aty ku dinin e merë me 100-100 verzionet të ndryshme, bidate, divergjensa, apo duhet me kap me marë dinin prej atje ku s'ka divergjensa dhe s'ka debate dhe ka dëshmi për ta se janë në sakt në rrugën e drejt. Ki dëshmi kuranor dhe ki dëshmi nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nuk besoj që një njeri meqëm ka mundësi me thonë se ka verzion tjetër të sakt kuptimit fes pos këti verzioni që imi duke përmendi. Në këtë ajet, nëse një fa ide e kena fitu, një dobi e kena fitu, është se nuk po arrika kënaqësia Allah të zogjel vetëm me pasimin e sahabëve me të mirë. Vetëm me pasimin e sahabëve me të mirë. Ajeti tjetër, ku thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në surën Hashr, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله عز وجل برمان تاش برين لوفتس چه يسيل الله محمد صلى الله عليه وسلم ذا مسلمان با لوفت اچه جوهت اچه جوهت ان شريعت في الغنيمة اشتا اچه فيدوت من لوفت في اشتا سيلت با لوفت. Dhe Allah azza wa jalla po përmend se kush ka hise në atë pritje luftës, dhe në vazhdim po thotë walladhina ja'u min ba'dihim, dhe ata që vin pas këtyre. Është për qëllim, Allah ka përmend aty muhaxhirin dhe ansarët. Ka përmend muhaxhirin dhe ansarët, ka thonë wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ajeti para prak po thotë muhaxhirinët dhe ansarët. Ansarët thotë i japin përparësi muhaxhirinëve edhe ndaj vetes së vet, saqë i ndajtin shtëpiat, pasuritë dhe kështu me radhë. Ajeti po thotë hise në përjet luftës edhe në të mira tjera kanë ata të sët vinë pas tëre dhe thunë Rabbena gëfir lena o li ikhwanin e ledhine se bëkuna biliman. O Zot, na fal neve, po edhe fali vlezërit tunë të sët ishin paranesh në iman dhe mos leje që në zemrat tunë atë ketë urejtje ndaj tëne. Mos leje që në zemrat tunë atë ketë urejtje ndaj tëne. Allahu Azu Gjellë thët një ajet tjetër në surën Nisa, o me ju shakik e rasule min ba'di ma të bejjene lehul huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Dhe ata të cilët e kundështojnë rrugën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pasi që u sqarohet se cila është rruga e tij, pasi që kanë pa pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe kanë dëgjuar për të dhe kanë dëgjuar për misionin e tij dhe kanë dëgjuar për sunetin e tij, mas kësaj yetbi ghayra sabilil mu'minin, mas kësaj ju ka sqaruar krejt
ndjek rrugë tjetër përveç rrugës së besimtarëve. Edhe një herë, ajeti po thot kush e kundërshton pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nuk po thot dhe ndjek rrugë tjetër përveç rrugës së Muhamedit. Po e qet kushtin e dytë, po thot ai që e kundërshton Muhamedin sallallahu alaihi wasallam dhe ndjek rrugë tjetër përveç rrugës së besimtarëve. Domthon këtu na dulën dy sene më parë. Në një ndjekja Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e kundërta është kundërshtimi i tij dhe e dyta ndjekja rrugës së sahabëve e kundërta është kundërshtimi rrugës së tij. Së tëra. Allahu azza wa jall kundërshtimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam e ka bërë baraz me kundërshtimin e sahabëve. Ka thonë, وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّا وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَأَتْ مَصِيرًا. Dhe ndjekin rrugë tjetër përveç rrugës të besimtarve. Me i gjma të mu festirin dhe rruga besimtarve është të sahabëve. A ka mundësi Kurani me zbrit dhe ndjekin rrugë tjetër përveç rrugës të besimtarve me na kallëzu për muslimanët që jetuin në Kosovë mas 14 shekujve? Ska mundësi. Ose me na kallëzu për muslimanët që kanë jetu në Saudi, në Jemen, në Egjipt, anë i këni mas 10 shekujve? Ska mundësi. Rruga që po përmendë këtu është rruga e sahabëve që aty ka zbrit Kurani me kallëzu rrugën e tyre. Allahu po thotë kundërshton pejgamberin dhe ndjek rrugë tjetër, nuwallihi ma tawalla. E lojmë nën përzgjedhjen e tij. Në kundërshtimin e Allahut, pejgamberit dhe kundërshtimin e rrugës së sahabëve, e lojmë atë rrugë ku përfundon. Allahu po e përmend Kur'an. Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. E lojmë atë rrugën e tij derisa të përfundon në xhehenem dhe sa vend i keq është vendi ku ka më përfunduar i tillë. Do të thotë kundërshtimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kundërshtimi i rrugës së sahabëve po çai kanë në xhehenem. Dhe ndjekja e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe ndjekja e sahabëve po çai kanë kënaqësinë Allah subhanahu wa taala, që ju kuptu në ajetin paraprak. Imam Shafiu rahimahullah dhe të tjerët ajeti bazë për me argumentu se në din ka ijma, ka konsenzus, është kjo ajet. E cili konsenzus po përmendet këtu, wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin, dhe ndjek rrugë tjetër përveç rrugës së besimtarëve. Cilët besimtarë janë këta ata? Janë këta sahabët. Kështu që ijmaja parsore në fe është ijmaja sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ijmaja që në të nuk diskutohet, është ijmaja sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe vinë meselën të cilat ka ijma pe sahabëve dhe dikush thot ama mas tyne ka khilaf. Fa bi'sa hadha al-khilaf. Sa khilafi keq është ai khilaf që vije mas ijmas së sahabëve. Ai khilaf që vije mas ijmas së sahabëve është nuwallihi ma tawalla. I lejon të ecin rrugën e tyre, ama nuk është rruga e sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në çdo meselë që e nini se sahabët pas kanë pas ijma, ama është edhe mendimi i dytë, ama jo i sahabëve, që të hedhë ndaj mendim. Pse nuk ki sahabi në qatë rrugë dhe në qatë mendim, me qëfar ftyre ki me dalë para Allah të zogjel me thonë po sahabët që ti pili vdo në Kurani Arab, qështu thënin, mos marë shembuj praktik, po na e kina pas se ka pas khilaf dhe filani ka thonë ndryshe. E, veç let e menon dikush shprej neve, me dalë para Allah të zogjel dhe me thonë qështu, qka ja merë mendja, arsu e tu, ta nuk arsu e tu. A i thotë mire ki pas edhe ti. Allahu azza wajal na udhëzoft krejtën rrugën e sahabëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe ajetet të shumta që po e përmbylli veç edhe me një ajet ku Allahu azza wajal thot Muhammedur Rasulullah. Walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Në rregull. Na nuk bëhem musliman nëse nuk dëshmojmë se Muhammedi është i dërguar nga Allahu. Na nuk kena mundësi me hynë islam, vetëm se pasi që themi eshhedu en la ilaha illallah wa eshhedu anna muhammeden abduhu wa rasuluhu. Muhammed i dërru mi Allah. Allahu azze u gjaj qërë një vlazni, pëllat Muhammedu rasulullahi wa lëdhine ma'a. Muhammed i dërguar i Allah dhe ata të sët janë me te, dhe ata që kam besu me te. Allahu në këtë ajet po endon Muhammedu rasulullahi wa lëdhine ma'ahu vesh me një wow, me një dhe lidhëse që i vendos senet vesh në rënditje, ama nuk aludon që njëra është ma e vlefshme sa tjetra. Allah po thot Muhammedi është i dërguari i Allahut dhe ata që e kanë besu ata e që jenë rrëth ti. E krejt ajeti po fletë për këta që e kanë besu ata. Thot Allah azu gjenë vazhdim
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ديرن فونتايت كريت آيتي بوفلت بر كتا تسلتا كان بسو محمد صلى الله عليه وسلم نا آيت بوفلت بر محمد صلى الله عليه وسلم أشت بآيت ترالا القرآن چه برمانة أمر محمد صلى الله عليه وسلم كتر آيت القرآن فش برمانة أمر محمد عليه الصلاة والسلام ذني آيات برمانة أمر أحمد Domthon, pe katër ajeteve të rolla që na, domthon, masi po përmendet emri i tij, kishim prit sharrim rrethi. Masi shumë rroll po përmendet emri Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka sharrim rreth Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Këto sharrimet në këtë ajet janë për ulëdhinë ma'hu. Ata që kanë besuar me të, ata që janë me të. Çka kush janë ata që janë me të? Janë të vrasht ndaj pabesimtarëve, janë të butë mes veti. Thot i sheh gjurmët e adhurimit tek ta. Ruku dhe sejde dhe kërkojnë kënaqësinë Allahu subhanahu wa ta'ala simahum fi wujuhihim shenja e islamit tënë është në fëtyrë tënë shenja në nështrimi dhe Allah është në fëtyrë tënë simahum fi wujuhihim min etheris sujud nga sejde që i vuj Allahu azhujet për këta po thot dhalike methaluhum fi të taurati wa methaluhum fi l'injil këta Shembujt e tëna janë sjellë te Vrat dhe në Injil. Shembujt për sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë sjellë te Vrat dhe në Injil. Allahu azza wa jalla ka një pejgamber të tij të ndershëm Musës te Vratit. E që te Vratin Allahu azza wa jalla ka shënuar me dorën e tij. Azza fi'ula. Ja ka Musës që me udhëheq Benu Israilit popullin e tij. Atë janë të përshkruar edhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Libër të Allah të përshkrum shok të pejgamberit? Po, sa që është i përshkrum edhe Abu Bekri dhe Omeri. Qysh ka thonë e prifti, ka thonë ne kena gjithë përshkrimin e shoqëruzve të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të vrat. Qa të vratin që e kena mshif, ju këta që e kena shfaq. Në derin detaje të shokve të Muhamedi sallallahu alaihi wasallam përshkruhet në të vrat. Dëshmi e saj, dhe alike me thalun fit të vrat. Shembulli thënë në Tevrat, Allahu Azza wa Jall, shembulli në sahabëve u ka sjell s'kan ardha ata. Kurani jon është plot shembujt popujve që kanë kalu. Edhe është shumë normale, njëri me marr urnek dhe mostër dikon që ka kalu. Me marr urnek dhe mostër dikon që ka më ardhur mas 1000 vjetë, 2000 vjetë është absurde. Se ti çysh ke marr shembull dikon që ai s'kan bërë hala, si Allahu Azza wa Jall ka dashur më thonë që ju bënë Israel. Shumë ju kina ndëru juve që ju kina zbrit të vratin dhe ju kina dërgu musën dhe ju kina kalzu shenja të sahabëve të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam që kanë marrë një mija vite mas juve qka aludon kja? Aludon pozitën e lartë sahabëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam sa që në librat e Allah të zogjel të hershëm u përmend kanë me ardhë një popull kanë me ardhë një popull shoqërus të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam kjo ajet lazni në surën Fath Ajeti fundit të surës Fath Muhammedur Rasulullah është për ajeteve më të qarta që të tregon se sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë tezkijet më të larta që kanë mundësi mi arrit një krijes. Tezkijet më të larta, lavdatat, nderimet, çuçi i thoin ndryshe tezkijes nuk po di, më të larta që kanë mundësi mi arrit dikush janë të arritura të sahabëve pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, saqë Allah azza wajel jo vetëm Kur'an po dhe në librat paraprake që kanë zbrit mija vite para Kur'anit, Allah i ka përmend ata. Ti përmend disa hadithe, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, shumë shkurt që përmendin vlerën e sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Hadithe e Ebu Musa al-Ash'ariut, radiallahu an, në të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kishte përmend, dhe thotë, sigurin e qejve dhe tukës, edhe shkakun se Qysh arrit ajo siguri? Hadithi është tek Imam Muslimi sahih. Thot Ebu Musa al-Ash'ariu radhiyallahu an, thot sallaina ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-isha, fa qulna namkuthu nantadhir sallaina ma'a an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-maghriba, fa qulna nantadhiru al-isha. Thot e falem me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam akshamin dhe tham të presim edhe yatsin me fal në xhami. Thot do doli pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, a ende jeni këtu? I tham, oj dërguar me Allahut Masi që e falem akshamin me ty, tham të rrim derin jaci këto. Tha, ahsentum au asabtum, shumë mirë kini vepru, ja kini qëllu.
Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, "Doli tash tek ta i tha, shumë mirë keni vepruar, ja keni çellu, kuha mes akshamit dhe yatsis." Thot, "Edhe u kthy dhe shikoi nalt qiellin." Dhe thot, "Shumë shpesh pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka shikuar qiellin." Wa kana kathiran mimma yarfa'u ra'sahu ila as-sama. Shpesh pejgamberi alajhi wasallam ka ngrit kukën dhe ka kthyr qiellin. Dhe tha Muhamedi sallallahu alajhi wasallam, "En nujumu amanatun lis-sama." Yjet janë shkak i sigurisë së qiejve. Fe idha dhahabat an-nujum ata as-samaa ma tu'ad. Thot kur shkojnë yjet, vije momenti që mu shkatërru qielli. Pastaj tha, "Wa ana amanatun li ashabi." Edhe unë jam shkak i sigurisë së shokëve time. Unë jam shkak i sigurisë për ta. Sot jam unë në mesin e tyre, nuk kam e zbrit dënimi Allah të zogjel mbi ta. Dhe pastaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Wa ashabi amanatun li ummati." Dhe shokët e mi janë garancë dhe siguri për ummetin tim. "Fe idha dhahaba ashabi." Kur shkojnë shokët e mi, vdesin ata, "ata ummati ma yu'adun." Do të vi dhe të ta godes, do ta godas ummetin tim ajo që është përcaktuar për ta. Siguria e qiellit për mos më shkatërru kanë yje. Siguria që mos më zbrit dënimi dhe përçarja në mesin e sahabëve ke ekzistimi i Muhamedit sallallahu alajhi wasallam në mesin e tyre. Siguria që ummeti ka me ecë sakt dhe s'ka më përça është që të udhëzohen dhe të ndjekin rrugën e sahabëve. Për shkak se sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ishin të fundit në këtë rënditje dhe është kushtëzu dënimi, shkatërimi, përçarja nëse shkëputemi nga këta të fundit. Nëse e vazhdojmë lidhjen me ta, ka garancë që nuk do të zbres dënimi Allahu subhanahu wa taala. Jo vetë dënimi Allahu, po nuk do të zbres as përçarja, e as divergjenca, e as urrëtia, e as luftimi mes muslimanëve asgjë. Për deri sa ka ndjekje dhe pasim të sahabët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Pasaj hadithi e Abu Said al-Khudri radhiyallahu anhu, të sin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u tha shokëve të tij, "Se yaghzu fi amu min an-nas." Thot grup për ummetin tam kanë me dal me përhap islamin me luftë. Domethën kanë me bëu xhihad në rrugt të Allahut azza wa jalla. Thot edhe kanë me mërin pengesa. Kur mërin pengesa, thot dikush thot, "Nëse në mesin ton ka sahabi, në mesin ton ka sahabi, kena me fitu." Apo pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thot, dikush thret, "E fikum men sahibin nebije sallallahu alajhi wasallam." A ka në mesin e juve dikush që u konë shok i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, e ka shoqëru pejgamberit? I thojnë po, "Fe juftahu lahum." Dhe fitujnë. Thot dhe vazhdon, dhe i nisa më rinë në një prej vështirësive tjera. Dhe thunë, "Tash s'ka mu ku, s'është kuha sahabëve, ka kalu gjendrat e tëna." I thunë, "E thiku men ra amen sahibën nebije sallallahu aleyhi sallam." A është mesin tunë dikush që e ka po ate që e ka shëshru pejgamberin sallallahu aleyhi sallam. Dhe më thunë, "A ka të taben që i kam po sahabë?" Thot nëse ka, fe ju ftehu lehum, fitujnë. Thot vazhdon kjo punë dhe i nisa më rinë të jetë gjendrata e tretë. "E fikum men ra'a men sahiba Rasulullah." A kon mes njëjve dikush që e ka po atë që e ka po atë që e ka po pejgamberin? Tash u zgat seneti. Thot, nëse ka dikush që e ka po atë që e ka po sahabijun, e sahabiju e ka po pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot fitoi, triumfoi. Hadith në Shënë Bukhariu dhe Muslimi. Çka po kuptohet nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Ekzistimi i një sahabije edhe në ndërtit e 100.000 tjerë, bereqete që ka një sahabi, është mjaftushme që mu asiguru atëne edhe fiturën dhe triumfin dhe hajrin. Ekzistimi diku që se ka po pejgamberin, së është sahabi, për e ka po atë që e ka po pejgamberin, në mund e ka po sahabi, jo, këta bënë është. Veç pëse kjo e ka po një sahabi, ka privilegjë qatë shumë, sa që hatri i ti fiturën dhe triumfin musliman. E treta, aj që se ka po sahabijun, për e ka po tabinin. Këtë e tabin e ka po tabinin, tabin e ka po sahabin, sahabin e ka po pejgamberin. Veç pëse ekziston një til, bereqeti që Allah Azhuxhel zbret, përshka këtë tilve, fitojnë muslimanët.
Ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që është në Buhariu, siç e përmenda, po na tregon vëllazni se ekzistimi i sahabive është bereqet për ummetin, dhe ekzistimi i dikujt që e ka pasur sahabi, e që është tabin, është bereqet për ummetin, dhe ekzistimi i atij që e ka pasur sahabin, për ka pasur tabinin, e është tabi tabin, është bereqet për ummetin. Allahu azza wajel për hatër tënë po i triumfon të dobët, pindihmon atënë. A ka mundsi pindihmon atënë me fitu e pilen ata devijem, mos me kuptu fen? Pindihmon ata dhe pindihmon çdo kush që lidhet me ta, edhe nëse është tabin dhe tebi tabin. Pindihmon në momentet më të vështira e i lën Allahu azza wajel në ignorancë, në xhel lidhur me fen, i lën ignorancë në xhel lidhur me akiden, i lën ignorancë në xhel lidhur me adhurimet, i lën ignorancë në xhel lidhur me njuhën Allah të zogjel, një lidhur me njuhën e Kur'anit, fjallës, s'ka mundësi be kjo, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi Allahu subhanahu wa ta'ala një khajr të dynjes mja jepe, hajrin ahiretit aty në mës mja jepe, në jepe njëve. Se dini, shpërblimin e marëm johëmit din, ditën e shpërblimit, maliki johëmit din, ditë e shpërblimit, e logaris. Këta, po fituin, po shkak sahabi lëkut, në dynje, ndërsa në ahiret na fituim se e dina ma mirë fin. Na e dina halalën dhe haramin ma mirë. Na e dina me bestu Allahun ma mirë se sa ata. Kjo është kontradikt që se pranën njëri meqëm. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë verzioni i kuptimit të fesë në mënyrën më të sakt dhe kuptimit të fesë me kret mirësi dhe bereqetet që i ka feja Allahu subhanahu wa ta'ala. Duke madhru Allahun dhe duke madhru pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe duke njësu Allahun në adhurim dhe duke njësu Allahun në emrë dhe në cilësi, në krejt këtu kuptuhet feja mas mirë veç për mas rrugës e sahabëve. Për këtë shkak, vëllazni, pas plotësimit të fesë nga ona Allahu te zogjel, nuk ka dikush që feja u konë invarun, feja u konë invarun prej ti, po mos ishte filani feja kishme me të mangu, s'ka t'ilë. Nuk ka. Allahu Azogjel mas gjeneratës së sahabëve, pes gjeraj pak, po thamë më kuptu ma qartë, mas gjeneratës së selefe, deri në fund të gjeneratës së selefe. Feja është pëllëcu teoria, praktika, zbërthimi i isoj në jetën e përditshme, në qatë formë, so që masoj vesh ka me ardhë mangësimi e jo pëllëcimi. Ka me ardhë paqartësia, jo qartësia. Kanë me ardhë shtimi i librave, ama jo shtimi i dijes. Ka me ardhë shtimi i ligjëratave, ama jo shtimi i të vërtetës. U kry, dini, u plëcu me ta. Për këtë shkak, kush e kuptën dinin, ashtu që kanë kuptu ata, dhe indjek ata, pasha Zotin e madhë është në rrugën matë sakt të mundshme. Nuk ka rrugë matë sakt se sa rruga e ti. Rruga e ti është rruga e Ebu Bekrit të Omerit, veç se ata e kanë pa pejgamberin, së Allah, isme kësën përshe. Se për ndryshe, nuk ka kur farë dalimi në saktësi në rrugës përmes ati që e merë fen prej sahabëve apo ati që e ka marë fen prej pejgamberit sallallahu alajhi wasallam duke e pa aje ko vlerën e sahabilëkut, ti që e merë fen prej sahabëve pa pikë dyshimi e ki fen e sakt sikurse ata. Ta është i përmendin një sa fjallë të sahabëve të set u dhëzënin në kuptimin e fes si pas tëre, disa prej tëne si pas Ebu Bekrit Omerit dhe të tjerët si pas gjeneratës së tëra. Thot Abdullah ibn Mesudi radiallahu an, inna Allah nadhara fi qulubil ibad. Allahu azza wajel i shikoj zemrat e robve. Allahu azza wajel para se mi kriju trupat i kanë zjerë në pa krejt shpirtat. Krejt shpirtat i kanë zjerë në pa. Thot fe nadhara fi qulubil ibad. I shikoj Allahu azza wajel zemrat e robve. Thot fe wajede kalbe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam khaira kulubil ibad. Dhe ka po që zemra më e mira, më e pastra është zemra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Fastathahu li nafsihi fabta'athahu bi risalatihi. E ka përzgjedh dhe e ka ngrit Allahu azza wajel. E ka veçu, istifa është mi e privilegj, e ka privilegju, e ka afru pranë vetes së tij. Po thot Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu an, dhe e ka specifikuar me dërgesën e tij me misionin e tij me pejgamberin. Thumma nadhara fi qulubi al-ibad ba'da qalbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pastaj i shikoi zemrat e tjerëve pas përzgjedhjes që bëri zemrës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Fa wajada qalba ashabihi khayra qulubi al-ibad. Faj'alahum wuzara nabiyhi yuqatiluna ala dinihi.
thot dhe i shikoj zemrat më të mirat pas zemrës Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ato ishin zemrat e sahabëve të tij. Thot i mori dhe i përzgjedhi dhe i bëri delegat të Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, delegat të fesë së tij alayhi salatu wasalam. Thot yuqatilun ala dinihi, luftonin për me përhap fen që Allahu azza wajalla më të dërgoi Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Pastaj është një konfuzion shumë e madhe e Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu anhu. فما رآه المسلمون حسنا فهو عند الله حسن وما رآه المسلمون سيئا فهو عند الله سيء. Dhe çka e vlerësojnë muslimanët se është e mirë, te Allahu është ajo e mirë. Dhe çka vlerësojnë muslimanët se është e keqe, edhe tek Allahu është e keqe. A ka për qëllim për muslimanët të cilët e mira dhe e keqe të ta janë rrotullu, kanë ndruvan? Apo e ka përqenë do muslimanë të slet e mira për ta u kënë e mirë, e keqe u kënë e keqe, e që ata janë sahabët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ata që sahabët e shuajnë si të mirë, Abdullah ibn Mas'udi apo Omer Mena që qash u kënë guzimtar që me më full dishka kash të modhe edhe me jam vesh ato Allahut. Nëse na mendojmë që Abdullah ibn Mas'udi ka shpif një fjallë dhe ja kam vesh Allahut, ka thonë qka të shuajnë musliman të mirë, të Allahu është e mirë. Ku e ka ditë Abdullah ibn Mas'udi që te Allah është e mirë ajo? Ose ku e ka ditë që te Allah është e keqë ajo? Kjo është me marë guxim, jo të prunë, po guxim të budallaku me folë, dikush kështu. Abdullah ibn Mas'udi është shumë më naltë se kjo. Abdullah ibn Mas'udi radhiyallahu anhu është prej sahabëve që pak, të më thonë pak, shtot jenë që kanë japë fetfa, të shqum me fetfa. Nisë në shtotve që kanë japë fetfa, sështë Othmani radhiyallahu anhu dhe sështë Ebu Bekri radhiyallahu anhu. Nisë që në shtatë dhe pak të konë Abdullah ibn Mas'udi. Abdullah ibn Mas'udi është pej sahabëve të mëdhaj. Omeri radhiyallahu anhu kur i ka shkuar Abdullah ibn Mas'udin ka thonë, apo e sheni këtë njerin e shkurt, ka thonë, që është shumë i shkurt me tru. Ka thonë, kur jena në mejlis shura, në atë mejlisin që Omeri ka mbledh, vesh bedrinët, kush ka morë pjesë në bedrë, thotë, kur krejt flasin, e pres me dru kur ka me folë Abdullah ibn Mas'udi. Se e di që edhe kur kundërshtën këj, ka kundërshtime të e fuqeshme. Do thot Omeri radhiyallahu an, halife dhe këta do privilegje e ka urujt, po thon kushtimisht, ka pas dru kur ka me fol Abdullah ibn Mas'udi se ai nuk te ka lut fjala atila. Abdullah ibn Mas'udi po thot ato që muslimanët e shohin të mirë tek Allahu është e mirë. Për çdo musliman e ka fjalën, për muslimanët që dinin e kanë marr çush duhet. Ata janë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se ata kanë qenë në rrugën e drejtë. Ata, pa pikë dyshimi, kanë qenë në rrugën e drejtë në çdo aspekt. Në aspekt e njohjes Allahut azza wa jall, njohjes halalit dhe të haramit, njohjes së moralit më të mirë, njohjes së rrugëve të devijimit, po dhe më të mirë kanë qenë në aspektin e adhurimit Allahut azza wa jall, në aspektin e madhërimit Allahut subhanahu wa ta'ala, në aspektin e praktikimit të islamit. Nuk ka pas kur njerëzimi, gjenerat më të përkryme se sa gjenerat e sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Saqë ni Ebu Bekër radhiyallahu an nuk krahasohet me krejt havarinë të Isës alayhi salatu wasalam. Ni Omer radhiyallahu an nuk krahasohet me krejt shoqërisë të Musës alayhi salatu wasalam. Nuk krahasohen këta me dikën tjetër. Kur në brenda ummetit tonë Ebu Bekri nuk krahasohet me dikën tjetër. Është ta mërmendja me dikën para ummetit tonë, e që ndajna khair ummetin ukhrijat linnas, ummeti më i mirë që kena dal në mesin e njerëzve, në sipërfaqen e tokës. Thot Qatada ibn Di'amah as-Sadusi rahimahullah, fjala Allahu azza wajal, "Wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa al-haq." Allahu thot në Kur'an, dhe ata të cilët u është dhënë dija e shohin se kjo me të cilën ti je ardhur, je dërguar me të, është e vërtetë. Do thot atyre që u është dhënë dija dëshmojnë për saktësinë e misionit dhe pejgamberisë tonë. Qatada ja po thot ulaika ashabu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ata që dëshmojnë për saktësinë e misionit. Shkencëtarët po dëshmojnë se kjo ka mrekulli shkencore në Kur'an, atëherë këta po dëshmojnë për saktësinë e misionit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Dëshmia aty nëse na nevojitet neve. Dëshmia atij që dëshmon fillimisht për Allahun azza wa jall që është i vetmi meritor mu adhuru dhe është i vetmi që ka çdo epitet të përkryes që është i përkrym, i përsosur dhe adhuron atë dhe beson Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe ndjek rrugën e tij, dëshmia e tij çmpesh, dëshmia e tij në kufarve, të cilët se kanë besuar Allahun dhe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ama thonë se
shumë e sakt ko ka kjo mrekulli kuranore dhe kjo supozimi Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, zvyna e dëshmi. Dëshmia që Allahu azza wa jalla po thotë wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq. Dhe e shohin e vlerësojnë si të sakt misionin, mesazhin ton, ata të cilët ne i kemi pajis me dije, po ka të dhe ja këtë që Allah do të ne i kemi pajis me dije, janë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Shaabiu, Amr bin Shurahbil al-Shaabi, thot e kam dëgjuar Omerin radhiyallahu anhu. Unë Shaabiu i madh nga ta bëra. Thot e kam dëgjuar Omerin radhiyallahu anhu duke thënë: Inni la astahyi min rabbi an ukhalifa Abu Bakr. Thot Omeri, unë turprohna pe Allah të zogjel me kundështu e Abu Bakrin. Unë turprohna pe Allah të me kundështu e Abu Bakrin, radhiyallahu anhu. Omeri edhe Abu Bakri kanë garu për njëtin dhanë. Sa ka hyu ngar Omeri me entuziazëm, ka me në gjysë rrugës e Abu Bakri kam ri. Korsën ju ka afru, ma shumë sa gjysa. Dhe në gjysë ju ka afru veç. E ka kuptu vlerën e ti nuk shtyë atjeri me ta. Dhe ka thonë, unë turprohna, Abu Bakri me thonë, diçka me thonë, së qashtu. Marrën vjen. E që kjo turp i ka hup shumicës njerëzve. Shumicës njerëzve ju ka hup turpi se këtu, kjo feja ju në Koran. Ti me një ajet që e ki kuptu pe i përkëthimit. I thu ka gabu filani, i thu po mdo këtë mu që fetfaja e Ibn Mesudit është ndesh me këtë ajet kuranor. Ndesh është gjdësen me krytë tanë, nuk është ndesh asa jeti me fetfane Ibn Mesudit, as Ibn Mesudit me fetfane Ebu Bekrit. Këtë jënë krytë tanë janë këtu. Kërkën tjetër. Le, dija pozit, dija halën vetit. Apo, që ka thonë e poetit në poezi? Ka thonë, ish që një edha cjapa me bri. Do më thonë që ka. Thotë, shëmi i vrasht dhe po merë hespi më shënë kodrës. Dhe i ka thonë, dikush, ka thonë, letër hamil gjebel, mëse më shira kodrën, heq. Heq mëse më shira kodrën. Thonë, po më shira e brite tu dhe krytë tënë, se kjo ka më dhuj, kodrës sen si alen shaj. Dhe ti që që është full për të mdajtë, më shiro vetën, dije që Ebu Bekrin, radhiyallahu anhu, Omeri o turpru me kundërshtu, e ti delë dhe meni u shumë thjeshtësi, i thu, po Ebu Bekri, thot, po Ebu Bekri, njeri, aj, na njeri. I thu, Ibn Omeri, thot, po edhe Ibn Omeri, kjo guxim, kjo, mas kësoj, është veç njeri mi ka gishtat mishtin rrymë, mos metë kur zhë. Mas soj nuk metë kur zhë. Qatë shumë ka morë guxim, veç edhe këto këtë dhëtë me vepru. Për ato që e mërvesh, aj që se mërvesh, shumë e thjesht, të bile bilaj su mërvesh mu. Ma ati në i duke të pa, e pa kapshme kështë po thamon. Thot Ejubi, Ejub ibn Abi Temimet e Sikhtiani, rahimahullam, fe idha belagaka ikhtilafun ani nebiji sallallahu aleyhi sallam, fe wajette fi dhalike l'khilaf, Aba Bekrin wa Umar, fe shudde jedak, wa hua l'haqku, wa hua s'sunne. Thot Ejubi, kur të vjen nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një veprim që e ka kryer në forma të ndryshme. Thot këqyra në cilën on është Abu Bekri dhe Omeri. Thot ka po fort se çaja është haku dhe çaja është suneti. Vjen një hadith kënej dhe një hadith kënej. Vjen një veprim i sahabëve kënej, një veprim i sahabëve kënej. Zdin tash cilën më përzgjedh. Ibn Omeri po thotë Ibn, këqyra ku është, a është dikon Abu Bekri dhe Omer, a ka çdo dikon? Si të djosh Abu Bekri dhe Omerin? U mbëll kjo qështje. Po thot, shtrëngaj u fort që aty, se së zdel haku për i fjallës e Bubekrit dhe të mirit. Thot Ibrahim e Nëkhaiju, rahimahullah. Ibrahim e Nëkhaij është nga tabenet e vegjel të Kufës, pe i djetarëve shumë të mdaj. Thot, inë lë qaum, lem ju të dëkhar anhum, hatta khubbi e lekum el fadl. Thot, ata, sahabët, apo menoni që Allahu hajrin e kam shef për tëne e ja u ka rujt juve? Hajrin, të saktën, të përkryrën, të mirën, apo a merë meni, apo të Ibrahim në Khaiju, në form të, një farë form me mutal me ata që po pretendojnë se ka mundësi mu gjinë një rrug tjetër më mirë se sahabët, sahabëve, edhe me ta prek pak menin dhe logikin, a ka mundësi sahabëve, Allahu ja u kam shef hakun, e ta ka pru ty që mërë. Sahabët se kanë ditë të edin. A ka mundësi? E kjo që e mësumna diri këto, nuk është rastësisht që Imam Ahmedi, rahimahullah, ka thonë usulu sunnet i indena.
baza e sunetit, dëshmia se dikush është ndjekës e sunetit tek ne, është me marë fenë prej sahabëve. Se dhe në kone ima Mahmedit kanë fillu me dalë mendime të se thrasin se filani edhe në ma mirë fenë se sa sahabët. Ima Mahmedit ka thonë të na baza e sunetit, ndjekës i rrugës pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dalohet nga tjerët se kjo e merë fenë veç prej sahabët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nëse s'kan ata, te i kalon tek tabenet. Nëse s'kan ata, zbret tek tebi tabenet. Ama ku te gjen aj ujin që të nalët, nuk e te i kalon, nuk e te i kalon ata. Kjo baza e thes mu ka për sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe sunetin e khulefa ar-rashidin dhe të sahabëve dhe gjithë sen që te ki të qartë si pas teje, të qartë si pas teje, qështje ndi kushtatë, ne kom shumë qartë që qështje s'diskutojnë ta. Këqyre qatë qartësine, që aso qështje, a ke gjithë dëshmi se qështje kanë thone Ebu Bekri dhe Omeri dhe sahabët. Nëse s'ki, le t'vjen marë, mi thone ne kom qështje në qartë, e te jenë të bërë kunder të burit e Ebu Bekri dhe Omeri. Unë e këtë mesele nuk diskutoj se e kom qartë, e se ki asë e Bubekrin dhe asë Omerin në qatë mendim. Kjo e pe alameteve të falimentimit dikush i cili e shes e Bubekrin dhe Omerin. Dhe sahabët jenë një nënon dhe ndjek rrug tjetër, nuslihi gjehennem ose e të masira, në ellihi ma të walla, e lojmë qatë rrug, veç përfundan me përfundim të keqë. Allahu subhanahu wa ta'ala, i cilë është në bjo arshën e ti, ka begatit shumë ta që jepë. E ne jemi shumë vonë në ku, prej sahabëve, po prej mirësis dhe begatis salatës o gjellypim që me në bashku me ta. Fillimisht me kuptu fenë si pas tëne, dhe me praktiku si pas tëne, ta një gjenet e me në bashku me ta. I në dhelike, alallahi jesir, kjo për Allah nështë shumë, shumë, shumë e lit. Me ka që përfundoj, vësallallahu vësallam, ala nëbina Muhammedin, wa ala alihi, wa sahbihi, vësallam, wa alhamdulillahi, rabbil alamin.